Tani më ka rregull dhe procedura transparente në ndarjen e tyre përmes shërbimit nga platforma e Ilbenia. Policia e shtetit nuk ndan parcela plazhesh për administrim, por vetëm zbaton ligjin për mosprekjen e hapësirave të plazheve publike, të cilat janë rikthyer njësoj si dhe mbrojtja policore ndaj ndërtimeve pa leje pas dekadash xhungëlizimi në zonën bregdetare. Kam vënë se disa flasin më të madhe për rritjen e kriminalitetit apo fataliteteve në qarkullim. Por kjo është thjesht e pavërtet dhe faktet dhe shifrat pohojnë krejt të kundërt. Përsërisë, kjo nuk do të thotë as pak se policia e shtetit nuk ka dobësi e të meta dhe pikërisht pse jemi të vetëdijshëm për këtë, po përgatitemi për një fazë të re të reformës dhe forcës parandaluese dhe goditëse të policisë së shtetit. Brenda kësaj jave, do të nisë një ndryshim i thellë me titullarët e strukturave të policisë së shtetit në nivel qarku, që do të shtrihet hap pas hapi në nivel kapilar në çdo komisariat të territorit të Republikës së Shqipërisë. Po ashtu, do të krijojmë një kuadër rregullator të ri për të futur praktika të hetimit të ardhurave, edhe të drejtuesve të makinave të shtrenjta që kapen në mënyrë të përsëritur në kundravajtje ligjore në qarkullim. Nga ana tjetër, do të shohet më tej dhe do të përfundoj pajisja e efektive të qarkullimit rrugor me kamera trupi. Komisariati digital po forcohet nga pikpamja teknologjike dhe operative. Dhe më herët se sa vonë do të jetë në dispozicion të çdo qytetari për të bërë kraj policisë shtetit në identifikimin dhe ndëshkimin e shkelzve të ligjit. Më lejonit përfundoj duke siguruar të gjithë se ne jemi plotësisht të vetëdijshëm për sfidat e kohës dhe nevojat e çdo qytetari shqiptar, ndaj garantoj se shumë shpejt të gjithë do ta prekim ndryshimin e mëtejshëm për të mirë të policisë së shtetit.